Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Po ndihni për mbledhjen në orës 16, unë jam Anibame. Ndërsa apron dita e zgjedhjeve vendore, në vëmendje rikthehet fenomeni i shitblerjes së votës. Një 52 vjeçar u arrestua në Tiranë dhe një 61 vjeçar po hetohet në gjendje të lirë pasi komunikonin për shitblerje votash për një subjekt politik. Pamjet filmike u postuan në portale ndërsa uniformat blu ndërhyjnë në kuadër të operacionit të koduar premtuesi. Materialet i kaluan spakut për veprime të mëtejshme. Në një tjetër zhvillim vjen në hetim dy persona që dyshohet se kanë kërcënuar administratorin e buzit në Memaliaj të mos votojë në zgjedhjet e 14 majit. Pas kallëzimit në polici nga Fationi Sufi, nisi procedimi ndaj dy shtetasve, 44 dhe 60 vjeç. Amerika është shqetësuar për raportimet lidhur me shitblerjen e votave në vendin tonë. Ambasadori Yuri Kim tha: "Të gjithë që kanë të drejtë për të votuar duhet të votojnë. Gjithashtu jemi njohur me raportime për shitblerje votash. Shpresoj që autoritetet ligj zbatuese të bëjnë detyrën. Nëse dikush thotë se është duke bler vota për një parti politike, kjo parti duhet të ndërmarrë veprime," theksoi Kim. Zgjedhjet vendore 2023. Shqipëria voton. Fredi Beleri, kandidati koalicionit Bashk Fitojmë në Imar, po e përdor fushatën për të çuar përpara tezën e helenizimit. Si yllin polar ka ekstremistin grek Babis Karathanos. Antishqiptari i shpallur në Ungrata nga Shqipëria u aktivizua plotësisht në fushatën e Belerit. Për masakrën e peshkëpisë të vitit 1994, ku vran dy ushtarak shqiptar si pjesë të komandos që hyn në territorin ton, autoritetet akuzojnë dyshen Babis Karathanos dhe Fredi Beleri. Kryeministri Rama është përtheu ndaj kandidatit të Bashk Fitojmë për Himarën Fredi Beleri pas deklaratës së tij të fortë në Greqi se do helenizojë Himarën. Në Top Story në Top Channel, Rama u përgjigj me gjuta ashpër duke cilësuar Belerin si më analfabetin dhe më skandalozin, që nuk ka lidhje me kandidatët e tjerë të opozitës. Kryeministri tha se i garon me mbështetjen e faqes së zezë të Shqipërisë për të helenizuar Himarën. Ka kohë që flet për këto maskarologje që i shkojnë në mend dhe për këto poshtërsitë mëdha që janë të pagëlltitshme në kohën që jetojmë, që nuk kanë asnjë lidhje me marrëdhëniet shqiptaro-greke, që s'kanë asnjë lidhje me etikën e këtyre marrëdhënieve, me thellësinë e këtyre marrëdhënieve, me rëndësinë e këtyre marrëdhënieve. Rama tha se Belerin e ka sulmuar për arsye shumë më tepër se politike. Sipas tij është ofendim i madh për të gjithë Republikën që një kandidat të ndezë atë zjarr në Imar. Guxon ai në Republikën e Shqipërisë të flasë për helenizim të bashkisë së Imarës, një person i paudhë që ka kërkuar në mënyrë të vazhdueshme të ndezë në Himar atë zjarrë që tani ja dhanë pishtarin në dorë këta të dy. Ai thotë me mbështetjen e gjithë partive politike në Greqi të helenizoj Himarën, ndërkohë që ai është kandidat me mbështetjen e dy forca politike në Shqipëri, të cilat janë nën siglën Bashk Fitojmë. Do me thënë, kjo është një gjë e paimaginueshme. Dhe prandaj them unë që këta janë faqja e zezë e Shqipërisë. Kryeministri Rama në Top Story. Sali Berisha udhëtoi drejt malësisë së madhe për të përmbyllur fushatën zgjedhore në këtë bashki, aty tregoi merakun për rezultatin e Shkodrës. Sa herë e keni dëgjuar ju Benet Besin që ja fali vetën Edi Rams të flasë një fjalë për Shkodrën në dy vite? Asnjëherë. Kundërshtarin politik, Berisha akuzoi se mbjell përçarje fetare ku do shkel në veri. Je një copë ignoranti që ke vetëm vetën shok, se po të lezosh historinë e kësaj malësie, vetëm këtu nuk e bën kur atë përpjekje. Jo sot, po dhe në vitet 870, përfaqësues të malësisë madhe, i provun Kongresin Berlinit, se pavarësisht nga fetë, ata ishin një dhe vetëm një, musliman dhe të krishter, ishin shqiptar dhe vetëm shqiptar. Në këtë betejë vendore, Sali Berisha ende kërkon debat politik me Edi Ramën. Edhe unë kam ftuar atë, urdhë të dalim në shesh, ai ka zgjedhur të kaloj nga sheshi në shesh me një tokë fjalisht të turpshme, jo gomari, jo çakalli, zorra qor, nuk ka motër se e quni mirë, dhe fjalë të tilla, Edi je i pashprez. Në malësi të madhe, Berisha kërkoj votën për kandidatin Isa Ramaj. Në takimin e fundit për programin zgjedhor, kandidati i Partisë Demokratike në Tiranë Roland Bejkoj zhvilloi me ekspertë dhe kryeqytetas me fokus turizmin. Në Bashkinë e Tiranës do të shpallim monument kulture katër zona: zonën e trashëgimisë otomane, atë të paraluftës, zonën e trashëgimisë socrealizmit dhe shpalljen e muzeut të ansamblit arkitekturor Qendra në bashkëpunim me komunitetin. Asgjë nuk do të bëjmë pa komunitetin. Sipas Bejkos, përparimi i turizmit në Tiranë do ndodhë nëse mbështetet trashëgimia kulturore. Sipas të rivalet nuk e kanë këtë vizion. Kur më vot për Erion Velian dhe Edi Ramën, as për Çirak Temetës dhe Berishës, sepse të gjithë
një plan kanë. Ata janë bashkë, ta shesin ndrazhimin e kryqëzetit dhe ta lënë Tiranën pa kujtes, pa histori. Për të tërhequr më shumë turist, Bejko kërkon të ndiqen shembujt në Perëndim. Tirana ka nevojë për një Tirana Scop. Është informacioni detajuar mbi gjitha aktivitetet që zhvillohen në Tiranë, në Shqip dhe në YouTube huaj, me qëllim që, siç e tha dhe ju, turistët apo vizitorët vendase të huaj që vijnë në Tiranë, të gjejnë aty gjithçka. Një paketë Bejko e propozon edhe për sipërmarrje turistike që sipas tij nuk duhet të paguhen taks për 5 vite. Kjo që të zhvillohet turizmi gjatë gjithë vitit dhe të jetë shumë lojshëm. Kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë në Tiranë Belind Kolliçi tha se nëse fiton do e mbrojë një kryetar të bashkisë vetëm për fshatin. Me Belind Kolliçin kryetar, fshatrat e Tiranës do të përfaqësohen me një nën kryetar në bashkinë e Tiranës, që do dedikohet vetëm për punët, investimet dhe rritjen e potencialit ekonomik të fshatit Tiranës. Infrastrukturën rrugore për zonat rurale, subvencione për fermerët dhe furnizim me ujë ishin disa nga pikat e planit që Belind Kolliçi u prezantoi banorëve të zonave rurale. Se çfarë është mirë për ju këtu në zonën e Petrelës, e të Bërgjisës, e dini ju, un kam për detyrë që e para ti rikthej kompetenca të plota drejtuesve të njësive administrative për shkak të një dështimi total dhe të plot të reformës territoriale, sepse janë kukulla ata që rrin. Heqja e taksës së ndërtimit për shtëpitë e para ishte angazhimi i Kolliçit para banorëve të Petrelës. Premtimi i parë është që për shtëpitë e para do të heqim dhe do të lehtësojmë pa diskutim taksën e ndërtimit për shtëpitë e para. Gjëja e parë që unë do bëj do ju lehtësoj procedurat për të bërë riparimet e shtëpive të juaja, se është gjoja minimale që i takon fshatit në Tiranë dhe banorëve të komunave të Tiranës. Minimale. Vetëm do njoftoni bashkinë. Belind Kolliçi. Në zonën e Astirit në Tiranë është hapur çerdhja e parë me një kapacitet për 170 fëmijë. Kryetari i bashkisë Rion Velie tha se çerdhja jep zgjidhje problematikës së trashëguar në këtë zonë. Ne dim çka ka ndodhur në Astir, ne dim kush e ka drejtuar komunën, ne dim që s'kishte asnjë terren të lirë për shërbime të tilla, por detyra jonë është që të shohim përpara dhe të gjejmë një zgjidhje që të ecim përpara. Zgjidhja që kemi gjetur është duke thyer një tabu. Sot nuk ndërtojmë një qoshk, ndërtojmë fakt çerdhen ose hapim çerdhen më të madhe në Tiranë. Sigurisht duke marrë me qira në pamundësi të gjendjes së një terreni në zonën e Astirit. Dhe besoj që kjo zgjidhje nga një zgjidhje provizore mund të kthehet në një zgjidhje standard për ato zona ku ne kemi vështirësi të terrenit, pra ish komunat që janë administruar keq vetëm për të dhënë pallate, po jo për të lënë terrene për ndërtesa publike. Mandati i ardhshëm do t'i kushtohet zonave si Astiri dhe siç theksoi Veliaj do investohet në kopshte shkolla. Kemi 5 terrene për shkollat që pritet t'i hapim shumë shpejt tani që çmimet janë stabilizuar. Mbas inflacionit luftës, unë besoj që me zgjidhjen që i dham zhbllokimit të autostradës, me aksin e rrugës Migjeni, tani me gjitha delëzimet e rrugëve derisa të shkojmë në cepin më fundor të Astirit për të shkuar asfalti, kanalizimet dhe urbanizimi, unë besoj që fillimi i institucioneve arsimore evulos këtë si një zonë me perspektivë. Lajme nga bota. Forcat ruse kanë kryer 46 sulme ndaj pozicioneve ukrainase në vijën e frontit Bahmut, Avdiivka, Marinka në rajonin lindor të Donjetskut, ku Moska ka përqendruar betejën. Yevgeni Prigozhin, kreu i Wagner, pretendon se forcat e tij po bëjnë përparim në Bahmut, për pa aftësinë e grupit të tij që të marrë kontrollin e Bahmutit, fajnja lë mungesës së municioneve. Gubernatori i rajonit rus Kursk, që gjendet në kufi me Ukrainën, tha se një dron i armikut u rrëzua, Roman Starovojt, pretendoi se droni u rrëzua në afërsitë të Kurskut dhe copat e tij ranë në fshatin Tolmachovo, duke shkaktuar dëme materiale. Pretendimet e zyrtarit nuk mund të verifikohen në mënyrë të pavarur. Sport. Ndeshjet e kthimit të fazës gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë sot në Rogozhin u luaj takimi Egnatia Vllaznia që përfundoi me rezultatin 1-0. Në ndeshjen tjetër gjysmëfinale të këtij edicioni në orën 17 Teuta do kërkojë të bëjë mrekullinë ndaj Tiranës. Bardhë Blut fituan lehtësisht në takimin e parë ndaj Dursakëve me shifra 3-0. Ndërkaq finalja e madhe Kupës së Shqipërisë luhet më 1 qershor. Parashikimi i motit. Për sot vendi ynë do ndikohet nga kushtet atmosferike të paqëndrueshme, moti vijon me alternime vranësirash të dendura, intervale të pakta kthjellimesh si dhe shira në zonat e Perëndimit dhe të Jugut. Reshjet janë dhe në formën e shtrëngatave shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër. Temperaturat luhaten nga 9 në 22 gradë Celsius. Këtu kemi përfunduar, mirë dëgjofshim në edicionin e orës 17. Kjo është Top Albania Radio.